Për i ditës të djeshme, Shqipëria kryeson në organizatën e bashkëpunimit ekonomik të detit të zi. Ministri jashtëm Lulucim Basha ka marrë pjesë në Istanbul në ceremonin ku u bë zyrtarisht marrja e kryesisë së radhës. Krye diplomatë Shqiptar ka deklaruar se do të jenë tre qështjet që do shien me prioritet gjithë kohë së drejtimit të organizatës, vazhdimi reformave strukturore të saj, kultivimi më mardënjeve të bashkëpunimit me aktorë ndërkomtarë si Bashkimi Europian dhe Organizata e Kompeve të Bashkura, si dhe zjerimi i bashkëpunimit me zvendeve antare të organizatës në nivel sektorial. Për realizim në këture prioriteteve, kalendari presidencës shqiptare të Bedzit përmbar më shumë se 55 aktivitete pjesë më madhe të cilave do të mbahe në Shqipëri. Ledesimi i lëvizje së njerëzve, malrave dhe shërbimeve ndërmjet në ulljes dhe eliminimi të barierave administrative, të tila si vizat dhe lejet bilateralet të transportit rrugor, të jenë ja në vëmëndje të presidencës shqiptare.